Pyetja dënë. Sa po kisha? Pyetja dënë. Sa po kisha? Ti dush më zgjedh. Pyetje. Ça që sjell shisha. Kjo të zgjedh, po ajo e bën pyetjen. Ça të thosh? Po rënë, rënë se çorë skopa më. Ah, në tani vënë vallahi s'ka mos. Po ne për stiloja për më. Ja, po çka çfarë bësh? S'bëhet interesant që dënë. E, pyetja e më sen. Paça, paça. Shqipja, kështë shqipja. Me në herë. Nusre? Da, e kjidi pak biberë. Shqipe e në stej. Qa vla. Jo kri. Që qam që lënë e para mu atë gotë, 700 e gjujta se që mujta mërë si që fa në po. Biberë, shqipa me të betë. Jo, më të zaj kam i vetë dhe sërë se në kërë masa me. Speca, speca, gjohë mu speca. Nuk më në këtu se me të leta në kërkës zëllë në më. O, ta shi. Ta dushë, dënimet. Më mire, do të me do përgjigjë. Gjumja po mërë nëjë pytje shumë qështirë se ma këtanë kjo mu film asë në... Po ti mërësh me të zgedhë dënime? Hajde, zemra. Po edhe dënime ti ka trona kjo. Trona, a i ke trona? Tron, tron, da i ka... Pishina e gjona e... Pishina e gjona, jo, jo, jashtë në sefta, gjësë së mu, mërana. Ka bom, sa në mërana. Shka dush, ka dush, ka mërana. Pyto më nëjë pytje shqipe? Unë ja kisha bo një, po... Bane, bane, sa të ne. Një me një që përshim një njërë. Për du ma njën vesh të e modifikojnë. Ka kini? Qa më nga na? Shpullur mëre? Qikoja? Shpullur. Ti rrëmë që përgabani, si ta që li huenjë nga një ketë.